Përshëndetje teleshikues të nderuar, takohemi sërish në një emision debativ kushtuar zgjedhjeve lokale të 15 tetorit. Sonte në fokus kemi komunën e Gosivarit, do të flasim për problemet dhe nevojat e qytetarëve të kësaj komune. Bëhet fjalë për një komunë që shtrihet në perëndim të Maqedonisë dhe ka me statistikat e fundit mbi 81.000 banor. Kjo zonë kryesisht merret me bizneset e vogla, vlen të përmendet se në këtë komun karakteristike është se një pjesë e banorëve të kësaj komune tradicionalisht punojnë në shtetet e Evropës perëndimore. Rrethi i komunës së Gosivarit merret kryesisht me bujqësi, ndërsa sonte të ftuar kemi kandidatët e mundshëm për të parin e kësaj komune. Në anën e djathtimën kemi zotëri Sabedin Izairin, kandidat nga Partia Demokratike Shqiptare, kemi Shpat Hisenin nga Alianca nga koalicioni Alianca për Shqiptarët e përbën nga RDK dhe Uniteti, ndërkohë që kemi partin Alianca për Shqiptare zotëri Arben Taravarin, nga Lëvizja Besa Asaf Ademin dhe kemi Nevzat Betën që një herit është edhe kryetar aktual i komunës Gosivarit. Mysafir të nderuar, mirë se erdhët në këtë emision. Atëherë sigurisht që para se të keni marrë besimin e partijës tuaj, para se të keni t'ju keni nominuar subjektet tuaja, fillimisht keni pyetur veten se pse duhet të kandidoheni. Ka qenë sigurisht një pikpyetje e madhe dhe një dilemë që keni vendosur. Sigurisht që këtë dilemë apo këtë vendim tuajin duhet ta ndani edhe me qytetarët. E fillojmë nga zotri Sabedin, pse keni vendosur të kandidoheni? Çfarë do t'ju afroni? Unë e pashtë arsishme se shumë gjëra nuk në shkojnë ashtu siç na duam të në shkojnë, duke ditur se populata është në atë gjendje që e kemi, mendova se unë, nëse pranoj të dal kandidat për kryetar komune, mendoj se do të ndryshoj shumë sende në komunë. Tash në çfarë prizme mund të ndryshoj, populata do të kupton nëse ma japën votën. A para se gjithash nuk mund të flas për arsye se nuk e di atë të jem kandidat, nuk e di atë të kandidohen për kryetar komune që ta fitoj lojën. Unë jam kandiduar që ta fitoj lojën, por atë të mjepet mundësia që ta fitoj dhe të shohën për populatës. Atër, ka kishit, desha të shpjegoj edhe një regullat edhe për publikun, për çdo pyetje keni nga 2 minuta të shfrytëzoni dhe nga 1 minutë replik dhe kundër replik. Atëherë kalojmë te kandidati tjetër, te zotri Shpat Hiseni. Juve mo keni marrë besimin e partijës tuaj që të kandidoheni. Pse vendosët? Fillimisht ju falemderoj për ftesën. Së dyti të regoj kronologjinë në ngjarje se si u kandidova une për të parin e komunës së Gosivarit. Ishte një iniciativë e rinisë së qytetit të Gosivarit, ajo e cila u bazuan në atë shpalljen publike të lëshuar nga Rilindja Demokratike Kombëtare. Gjatë bisedave të mia bashkë me familjarët, me iniciusit e kësaj iniciative, arritëm në konkluzion se është koha e durë që ne të mund të konkurojmë apo të kandidojmë për kreun e komunës së Gosivarit. Gjithashtu kjo vjen si pasoj ati edhe ne, po edhe ju jemi dëshmitarë të kohës se ekziston një humbje besimit të politikan për gjithësi, sidomos të politikanët e garniturës e vjetër dhe të ftyrat publike, me antë cilës ne mendojmë se me gjeneratat e reja do të mund të kthejm për sëri atë besime humbur, sidomos të krinia, po sidomos edhe të gjeneratat më të moshuara. Shpresojmë se kandidimi ynë do tjetë një sukses pune në kampanjën zgjedhore dhe dë mund të ne të balafaqohemi vetë si rini me problemet e komunës së Gosivarit. Atëherë, zotri Taravari, ju jeni aktualisht edhe ministër i shëndetësisë. Pranuat në një detyrë të re, të garoni për një detyrë të re, të jeni i pari i komunës së Gosivarit. Cilë është vizioni juaj? Ashtu është, do me thëmë para disa muajsh fillim vitit ose në fund të vitit të kaluar, ishin zgjedhjet parlamentare dhe ne thamë se pushteti është kriminalizuar dhe duhet të bëjmë të shmos që ai pushtet të rrëzohet. Dhe në fund ja arritëm asaj, ja dolem në një qershor u formua një qeveri e re,
e cila tash quhet qeveri reformatore, në të cilën bëj pjesë edhe une, bile me sondazhet e fundit që i ka bërë një institut me relevancë, një prej ministrave më të suksesshëm në atë qeveri. Po, kur e bisedojnim në kuadër të partisë, po edhe me qytetarët, po edhe me njerëzit, banorët e Gostivarit, prej nga vi une, bisedojnim se krimi nuk është vetëm në qendër, po krimi përbohet edhe në njësit lokal dhe pa tjetër, ta luftojmë ose ta ndryshojmë atë pushtet, dhe si mund ta ndryshojmë në mënyrë më të lehtë. I bëm disa sondazhe, dhe sondazhet të cilët i bëm, në prafërsisht 1700 njerëz banor të Gostivarit, tregonin se unë jam njëri prej personaliteteve i cili bind që mund të fiton zotri Bejten ose kryetarin aktual të Gostivarit, dhe pas asaj mora vendimin që t'i kthehem pushtetit lokal, dhe mora vendimin që të kthehem në pushtetin lokal, ta fitojmë, dhe pas ne të pregaditemi normalisht si parti e re për zgjedhjet e ardhshme parlamentare për t'u përforcuar. Normalisht ne jemi relativisht parti e re, e cila është formuar 2014, iniciativën 2015 e ka mbajtë kongresin e parë të vetin, dhe tash jemi favorit absolut në komunën e Gostivarit. Normalisht me përkraje të shumë njerëzve të cilët janë apartiak dhe apolitik në Gostivar, të cilët bile disa prej atyre edhe profesorë univerzitar, të cilët punojnë në Universitetin e Evropës Jugëllindore, të cilët ja publikisht u falenderojm që ma pregaditën edhe programin zgjedhor, dhe plot njerëz të cilët nuk i përkasin Aleancës për Shqiptarët, po qëndrojnë pas meje, duke e pasur parasysh se kemi erozion të mbrendshëm brenda BDI-s, mendoj se qyteti meriton të lirohet dhe të çlirohet dhe të depolitizohet. Atëherë minutat tuaj kaluan, kalojmë te zotëri Asaf Ademi, vlen pyetja njëjtë edhe për ju. Faleminderit. Unë gjatë prezentimit tim në degën e Besës ku pranova që të kandidom, u thash një porosi aktivizve që ne më së miremi me rjetit sociali, as me anketimet që ka bën, po ne të punim teren, edhe teren i flet atë që ka flet për momentin. Po, unë jam kandidat i Lëvizjes Besa, i propozuar nga gjitha këshillat vendor, i pranuar me unanimitet nga kuvendi i degës dhe me aklamacion në kuvendin qendror dhe kryesin qendore të partisë. Janë disa arsyet që më shtyën mua ta pranoj kandidaturën për kryetarin e komunës së Gostivarit. Do t'i përmendi disa. Ekziston një dëshpërim i thellë i qytetarëve dhe imi personal nga gjendja aktuale ekonomike, e në veçanti nga largimi masiv i të rime nga Gostivarit. Ekziston një dëshpërim nga niveli i cilësisë e arsimit dhe nga arsimi i politizuar. Ekziston një dëshpërim im personal nga, po edhe i qytetarëve, bazë bisedave që i kemi bënë vazhdimësi, nga infrastruktura e degraduar dhe mënyra e miratimit të planeve urbanistike. Ekziston një dëshpërim i theksuar i qytetarëve nga menaxhimi me resurset publike. Arsyeja e dytë që unë pranova që të kandidohem për kryetar komune është edhe insistimi dhe përkraja që e kam gjetur në vazhdimësi nga një numër i madh i qytetarëve, që ka të bën me personalitetin tim, të cilët më tregojnë se jam adekuat për të lëvizur punët nga pika ku momentalisht gjendet komuna e Gostivarit. Mendoj se me përvojën time profesionale, duke marrë parasysh se kam udhëhequr dy sektore të rëndësishme në komunë, atë të zhvillimit ekonomik lokal dhe të urbanizmit, por gjithashtu përvojën time si ambasador dhe menaxhues i një kompanie ndërkombëtare, më bëjnë adekuat për të pranuar këtë pozicion. Dhe arsyeja e tretë për të cilën pranova është edhe ekipi me të cilën jam i rrethuar. Jam në praninë e shoqëruesve të mirë, personave adekuat dhe profesionistëve të shkëlqyer që dalin nga komuna jo. Atëherë zotri Bejta, dëgjuat parafolësit tuaj, juve jeni aktualisht kryetar i komunës së Gostivarit dhe pretendoni, nëse nuk gabojmë, në një mandat të tretë. Çfarë është ajo që vendoset të kandidoheni e sërish për të theqer këtë komunë? Se takon në rikandidimit tim, që të bëjmë gara në zgjedhje lokale 2017, dhe unë i falënderoj gjithë kundër kandidatët që bëjnë gara me mu, se unë jam kryetar aktual, që na me këte edhe të forcojmë edhe demokracinë në qytetin tonë, pa dhe në vendin tonë. Nuk ka qenë dëshira e jeme ose strukturave të partisë, po ka qenë dëshirë e madhe e shumë qytetarëve të qytetit e Gostivarit.
Për shkak se qytetarët e Gostivarit kanë memorinë shumë të mirë, edhe dinë se si ka qenë Gostivari për para se të viju, do thamë mund të themi si ka qenë Gostivari djeshë, si është Gostivari i sotëm, edhe si do të bëj unë Gostivari në nesër. Edhe na bëm hulumtimin si djetësjerët, edhe shumica qytetarve dëshirojnë që unë të vazhdoj me aktivitetet e mija në qytetin e Gostivarit, përshka këse zbashku me qytetarët e Gostivarit kemi bërë shumë punë të mira që i shijojnë dhe i shrizojnë qytetarët e Gostivarit. Edhe prandaj, edhe strukturat e partisë me dhamë bështetje dhe unë nuk kam pasur përplasje me do një pretendent tjetër nga partia jeme, përshka këse edhe antarët e partisë janë shumë të knaqur, por mund them se kur kam ardhur në krye të komunës së Gostivarit, Gostivari dukesh se si një fshat i madh, atash mund themi se është një prej qyteteve më të bukura në vend edhe në region, edhe ju ngjason në qyteteve evropiane. Për periudhën e shkuar kemi punuar shumë, jo vetëm unë, po bashkë me qytetarët, se edhe qytetarët edhe unë jetojmë për Gostivarin. Edhe qytetarët e Gostivarit janë shumë të mrekullueshëm, edhe ato më kanë dhënë unë mbështetje të fuqishme që unë kam ndryshuar Gostivarin. Edhe Gostivari ka një pamje krejtësisht tjetër prej qyteteve tjera. Do të përmendi vetëm se sa projekte janë realizuar. Do të keni janë realizuar afër 600 projekte të ndryshme që i shfrytëzojnë qytetarët. Do ndalemi pikërisht në programin tani, do të pason pyetja tjetër. Atëherë besoj se do të pajtojni se pushteti vendor merret drejt për drejt me krijimin e kushteve edhe cilësisë së jetës së qytetarëve. Do të ndalim te infrastruktura. Ju të gjithë e njihni Gostivarin, vini prej qytetit të Gostivarit dhe e dini më së miri se gjithë të tjerët jashtë Gostivarit se me se ballafaqohen banorët e Gostivarit. Janë ato, është ajo infrastrukturë e nevojshme, e duhur për qytetin, ka nevojë të ndryshohet, ka nevojë të përmirësohet. Si e mendoni, çfarë keni parashikuar në programin tuaj, zotri Sabajdin, për të avancuar, për të përmirësuar infrastrukturën, duke përfshirë këtu të gjitha elementet që përmban infrastruktura e qytetit të Gostivarit? Shikoni, mu tash në këtë moment më nxiti kryetari aktual i komunës, se tha se para se me erdhë unë kryetari komunës, Gostivari ka qenë si një fshat i madh. Unë nuk pajtohem me këta, demonstrativisht i them edhe publikisht për para popullatës se Gostivari ka qenë Gostivar. Ne jemi mbur me ata edhe mburemi se e kemi qytet. Ashtu si që ka hije. E tash për ndryshimet tuaja, sa keni bërë ndryshimi, ju mundohet të argumentoni tash me ato të cilat i keni bë apo nuk i keni bë. Une ju kisha thënë se për Gostivarin hala duhet bëjmë. Edhe neve nëse e mendojmë se Gostivari duhet një jelje qashtu, unë përsëri them se nuk pajtohet me atë, na duhet ndryshojmë gjithë shka. Duke fillu prej të punët të cilët ju maksimalisht thuni se i kemi realizu, edhe do të realizojmë edhe diçka tjetër nëse ju jepet mandati. Por une ju kisha thënë se infrastruktura në Gostivar është, themi një fjalë, jashtëzakonisht e dobët me atë që ju e vlerësoni se ja keni arritë qëllimin. Unë për vete, përse i përket infrastrukturës, do të kisha bë me siguri atë që se ka bërë Nevzat Bejta. Për shembull? Për sa i përket, them punëve që i ka realizu, unë mund të them se jeni i mirë njohës për atë, mirë po për punët tjera, na do t'i tregojmë se kemi mundësi që sa më tepër
ta realizojmë. Atëherë, zotë i shpat, mundet replikë. Po, replikë, mundet, mund të shfrytëzoni edhe të drejtën e replikës, se më duket se më shumë ishte një lloj replike se sa fjalimi. Mund të shfrytëzoni të drejtën e replikës. Urdhoni, keni një minutë në dispozicion. Bajdin, unë e them të vërtetën, edhe këtë që e them unë, e thojnë edhe qytetarët e mrekullueshëm të qytetit të Gostivarit, për shkak se kur kam ardhur unë fillim në kryet e komunës të Gostivarit, vetë qytetarët më kanë thënë se qyteti nuk i ngjan qytetit dhe kanë bërë ndryshime të mëdha. Kam larguar shumë objekte të cilat ja prishnin bukurinë qytetit të Gostivarit. Do të marr një shembull vetëm se kur kam ardhur unë, qyteti i Gostivarit ka qenë i mbushur me plehra, me mbetje komunale. Vetëm në podrumin e komunës kam larguar 10 mauna. Edhe nga ato mbetje komunale që ishin grumulluar me kohë, mund të paraqitesh edhe ndonjë smundje e rëndë në qytetin e Gostivarit. Punën e parë që e kam bërë, e kam pastruar qytetin e Gostivarit dhe është qyteti më i pastër në region edhe në Republikën e Maqedonisë. Pastaj fillova në infrastrukturë, në rrugë, rrugica, trotuare, kanalizime, ujësielsin, arsime, rinin, sport, turizm, mbrojtjen sociale, kulturë, parqe dhe gjelbrime edhe ndryqimin publik. Mund të shfrytëzoni kundër replik, apo të kalojmë në... Jo, kisha një kundër replik. Dhe këto përbyllë kjo. Dyherë kemi, ashtu? Jo, direkte. Këto përbyllë për infrastrukturën, nuk desha të tangarkoj krijetarin aktual, po ja tash të tangarkoj drejt për drejti. Shumë punë të mbaja ka bë, mirë po ende nuk e ka zgjedh çështjen e problemit të ujit të pishëm. Ende nuk e ka zgjedh çështjen e kanalizimit. Flas për Gostivarin. Një pjesë e madhe e Gostivarasve nuk kanë ujë të pishëm. Duke fillu prej Fazaneris, që e din mirë krijetari, një pjesë quhet Grudajci atje. Më kam dhe të replikës? Gjina. Pa tjetër. Ashtë e boni ju replikës? Jo, jo, ju lutë e gjina, ashtë shumë shumë. Pa jo. Të lem të flasim, pas të shumë. Unë nuk kom fajtë, se nuk duhet bënë replika, jetë. Por replikë mund të bënë diskutim. Unë mendoj se kemi ardhë për replikë. Urdo, urdo, jo, jo, këtu e përbillim, pas taj do të keni... Them me plot bindje dhe e mbroj atë se qashtu është situata. Gjendja faktike është qashtu. Përse i përkret infrastrukturës, së Qegranit, edhe në Qegran ke bua shumë punë, sa që të tregoj, se asë një pjesë të cevit, se ke hinë punë, në udhëtsinë e komunës, nuk e ke ndryshu. Për kanalizimin, mos flasë. Kalojmë tani... Tash, kujtohu se, pse të themë kështë? Për këtë pjesë, zotri Bejta, ju mund shfrytëzoni pas taj, pas fjalimit të, edhe në fjalimin të, pas çdo kandidati, mund shfrytëzoni të drejten për replikës, po jo tani, me këtë mbyllë. Kalojmë të zotri Shpati. Në të përmendin, unë jam i dituru. Filloj debati kështu edhe të nxehet, sigurisht ju do të përplasin i midis vete, sigurisht se do të, qytetarit do të këtë dëshirë të dëgjoj nga ju vizionin, mënyrën, se si do të zgjedhni problemet e tyre. Pra, kemi infrastrukturën. Si, çfarë është ajo që do t'i ofroni më shumë për infrastrukturë banorëve të Gostivarit? Unë do e nisja nga e para, komplet komuna e Gostivarit, gjithashtu dhe komuna tjera në Republikën e Maqedonisë, janë ndërtuar në një fasad, dhe krahasuar me atë fasadën e shkupit 2014, të ndërtuar me stiropol, të ndërtuar me mjete cilat shpërbëhen veç se me një të përdorur, të regoj se kjo nuk është thjesht investim për infrastrukturë, por kjo është vetëm hudhje të mjegullës në hapsirë, ku do të mund qytetarëve të ambyllisht si se qëfar është investuar apo qëfar është bërë për infrastrukturën. Sa i përket Gostivarit që krahasohet me qytetet europiane, une do kisha dëshirë bashkë me ju, si media, të shkojmë në Gostivar dhe të shojmë se a krahasohet Gostivari vetëm me qytetet e rajonit tjera. Duke pasur parasysh se ka shumë mungesa të infrastrukturës, të objekteve shkollore apo arsimore, të objekteve sportive, me të cilat rinia nuk ka se si të merret sot. Do të ndalim edhe atje. Tani mund të shfrytëzoni? Po. Unë kur bëj krahasimin e qytetit tim, që e dua shumë Gostivarin, nuk janë bisedat e mija, po janë bisedat që mi kanë thanun qytetarët të anë të cilët jetojnë dhe punojnë në për shtetët dhe qytetet e bashkisë evropiane.
Dhe ato kur vinë në Gostivar, mburën me qytetin e Gostivarit dhe më thonë, e keni bërë qytetin ashtu siç i kemi qytetet në përvendet ku jemi duke punuar, edhe na kthen vullnetin dhe na jep shpresën që na edhe fëmijët tonë të kthehemi përsëri në Gostivar, se Gostivari ka marrë pamjen e qyteteve evropiane. Këtë kemi bërë me punë të madhe, edhe kemi investuar shumë në infrastrukturë, në gjitha lagjet edhe në gjitha vendbanimet e qytetit të Gostivarit. Kundër replikën. Mund të shfrytëzoni kundër replikën. Sa i përket asaj se paska lëvdata, tregoj se vetëm gjatë vitit 2016-2017 ka pasur një gëzot të madh të shqiptarëve drejtuar Bashkimit Evropian, dikun te 10.700 kërkesa janë lëshuar nga gjykata e apelit në Gostivar. Kjo tregon se ata jo se nga vetë dëshira kanë emigruar në shtetet evropiane, po kanë emigruar nga pasoja e ekonomisë dhe nga jo se kryetari aktual nuk e ceku nga pasoja e infrastrukturës dhe e ardhmërisë së tyre. Jo, është tjetër temë, nëse do flasim... Do flasim sërish edhe për tjetër. Në flasim se qyteti si duket, dhe të edhin qytetarët. Atëherë, zotri Taravari, besoj se pajtoheni me mua, qytetarët, banorët e Gostivarit, do të kenë dëshirë të dëgjojnë se si do të ofroni zgjidhje për atë gjendje çfarë është në Gostivar. Nëse kaloni kohën gjatë këtij prezantimi se si çfarë ka ndodhur, mendoj se do ta kenë më vështirë qytetarët. Un kam program dhe tregoj çfarë planifikojmë të bëjmë. Thjesht do jeni kisha nis për shembull me një analist të IRI-t që e ka bënë në mars të këtij viti, sa është investimet kapitali sa janë në Gostivar. Në Gostivar janë 72 euro, kurse në shumicën e qyteteve të Maqedonisë lindore janë mbi 1000 euro në kokë të banorit. Do të thon, në Gostivar ka pas shumë pak investime kapitale. Kur e them këtë, mendoj kryesisht në infrastrukturë. Në qoftë se nishemi edhe analizojmë fushatën e zotrit kryetarit aktual, do ta shohim se ai premton deponinë. Dhe deponia në Gostivar nuk ekziston. Do të ndalim edhe te deponia, kemi. Okej. Në qoftë se i merrni rrugët, domethënë ka mungesë të madhe të infrastrukturës. Nuk është infrastrukturë vetëm plotësimi i gropave të cilët janë krijuar në komunën e Gostivarit. Domethënë kemi për rrugë kanalizime të cilët duhet të investojnë dhe në bazë të regioneve veç që kemi planifikuar në programin tonë. Duke një sprej fshatrave të Gostivarit në pjesë të qytetit ku ka pjesë të qytetit të cilët nuk janë të asfaltume. Pasni, mos harojmë që duhet pa tjetër të shpallit një luft me mafian urbane. Sepse kryetari aktual atë e din botërish çdo qytetari Gostivarit faktikisht e ka uzurpu qytetin e Gostivarit dhe ndërtohen objektet të cilët pa mos marrë leje prej Ministrisë për Transport dhe Lidhje, faktikisht mbillen dhe dalin objekte të ndryshme. Do marrim masa dhe do mundohemi që Gostivarit të japim një pamje ashtu si duhet, faktikisht të ketë rregulla ndërtimi dhe rregulla të infrastrukturës e cila do të plotëson nevojat elementare, nuk flas për nevoja të avansuara në për qytet, gjithnjë mendoj në për rrugët në për të cilët ecim Gostivaras. Në qoftë se analizojmë se gjendja aktuale një prej arsyeve kryesore që hiki njerëzit është pakënaqësia prej pushtetit aktual, imagjinoni 2005-ën kur ka erdhë zotri Bejta për kryetar komune, në Gostivar janë regjistruar 15.000 nxënës në shkollat fillore dhe të mesme, sot regjistrohen ndër 10.000. Në qoftë se analizoni papunësin në Gostivar, dhe ta shifni se vitin 2013 kur ka erdhë zotri Bejta, ka pas 3.300 të papunësuar, sot ka 5.600 e diçka të papunësuar. Atje ka ta shpati, vetëm si vjetë prej Gostivari kanë ikë për afërsisht 800 njerëz deri këtë muaj. Do të dalim edhe në atë pjesë, atëherë... Jo, replika. Urdhëro. Po, kam drejt replik. Urdhëro. Për shkaku mendoa që dhe flasim për programet e tyre, të dalim prej teme në temë, po e drejta e tyre është, sa i takon investimeve kapitale, Gostivari e zemë vendin e parë nga gjitha komunat shqiptare. Mun vjen keq se lideri ti është i rangutun shumë poshtë në strugë dhe e kalonu strugën shumë shkret, mdhimbet për strugën edhe qytetarët e strugët, a se i takon Gostivarit është i rangutun shumë nalt, bën krahasime me një vendbanim që buxhetin e ka sa kushton një urë e Gostivarit që kemi bërë lidhjen e dy anëve të lumit Vardar dhe
të dy anëve qytetit Gostivare dhe kemi bërë shkarkimin e komunikacionin atë që kemi premtuar në aktivitetet tona në mandatin që jemi ka përfundim. Asaj takon për nxënësit, për arsimin, për migrimin e të rinjve, do flasim në një temë tjetër. Pa tjetër ta bëjt kontra kundër komat të drit. Përveç asaj ure të cilin e ka planifiku një ish kryetar komunit Gostivarit, para 2013-ës, përveç asaj investim kapital në Gostivar nuk ka pas 4 vitet e kaluar, përveç mbushjes së gropave. Në qofse e marim buxhetin e komunës së Gostivarit dhe e nisim e analizojmë gjithë një me fakt, prej 2014-ën, investime kapitali janë 7.1%, të më thanë, në vitin 2015, investime kapitale në 25%. Gjithë një janë shrytzuar mjetëm në këto investime kapitale për furnizim të zyrave, për blerje të veturave. Njësoj është edhe në vitin 2016. Unë nuk gënjej, merë një raportin e Birnit, i cili është i publikuar. Gostivari ka investime kapitale në kokë të banorit 72 euro. Kurse fshatrat të ndryshme dhe qytetet të ndryshme... Truga 20 euro. A flasin për Gostivarin apo flasin për Liderin e kjetje Liderin Liderin jo të dhe Kur Liderit ka bërë gjërë Mbi 1.000 euro ka investuar në komunat të cilet banohen me kryetar të vlefshëm të mirë. Kjo fletë se kryetari jon nuk ka bë pun ashtu si duhet. Ka dhe një kundër replik Kryetari të aktual Veta. Unë të regova në fillim se gjithë shka që është ndërtuar në Gostivarës infrastrukturë është fasat. Dhe sa do që të arsjetoj, mundohet të arsjetoj ndërtimin infrastrukturor të ti apo investimet kapitale, gjithë shka është fasat. Dhe gjithë shka mund të krasot me shkupin 2014. Se mund të shfridzoni, tani kundër replikën ndaj, zotin shpatit. Po, për punët e mija që kemi bërë të bashku me qytetarët, flasin qytetarët. Edhe besoj se qytetarët për punët që kemi bërë bashkë, do të vlerësojnë atë mirë edhe në 15 tetorë ata dhe bëjmë vlerësimin e punëve të mija edhe për sëri besoj se do kjenë respekt për vazhduar mandatin jo për mu, po për të miren e qytetarve se unë nuk i kam arritur vetë gjitha këto të arritura po kam ekip të mrekullueshme edhe kam mbështetjen e qytetarve të mrekullueshme të qytetit të Gostivarit. Edhe prandaj Gostivari është ndryshe prej qyteteve tjera, edhe çdo qytetar i Gostivarit, kudo që shkon, mburret se është nga Gostivari. Zotri Asafi nuk është kyçur akoma replika, po kundër replik, me padurim po pret fjalën që të shpalos programin e tij lidhur me zgjidhjen e problemeve të infrastrukturës me të cilat përballet Gostivari. Asa pyetja është për infrastrukturë, po. Unë do t'ju lutem është e drejtë juaj të ti përmbajni programin se çfarë ofroni për qytetarët tani. Pa. Si që devijoj biseda nga emigracioni në arsim, mendoj se përgjigjen duhet të jap lidhur me zhvillimin e infrastrukturës dhe atë që ka planifikoj unë në plan programin tim gjatë 4 vjeçarit arsim në sferën e infrastrukturës. Identifikimin e projekteve e kemi bërë në bazë të analizës në vendjarjet të çdo vendbanimi. Ekspertët tonë të fushave të inxhinierisë së ndërtimit, si dhe të analizave që e kemi bërë në vendjarje, kemi arë në konkludim në bas të kërkesave të shumëta të qytetarëve që e përkon ashtu edhe me mundësit financiare. Projekti i partë të cilin dhe të anisim bas ardhjes në pushtet do tjetë gasifikimi i rjetit të qytetit të Gostivari. Do tjetë mundësi e parë edhe e mirë që një qytet në Macedonin përëndimore të ketë një gasifikim dhe qytetarët të përjetojnë një dimër të ngrohtë me ngarkesa financiare mjaftë më të lehta. Gjithashtu, basi e kemi bërë identifikimin e nevojave të fshatrave, do të realizojmë ndërtimin e kanalizimeve fekale dhe atmosferike në çdo vendbanim, në çdo fshat, por gjithashtu nuk do të lejmë asnjë vendbanim të qytetit të Gostivarit dhe të fshatrave pa ujë për pije. Është mëkat i madh një degenerim total që ka ndodhur në përfshatrat e komunës së Gostivarit që ende nuk kanë mundësi për jetë elementare që ta realizojnë. Mbasi u mungon ujë për pije, mbasi nuk kanë mundësi që të lidhen dhe të kyçen për sistemin e kanalizimeve në vendbanimet e tyre. Gjithashtu do të projektojmë, do të ndërtojmë dhe do të aplikojmë për nxjerrjen e mundësive financiare për ndërtimin e stacionit për ujëra fekale.
Qyteti i Gosivarit, për fat të keq, kolektori kryesor lidhet direkt për lumin Vardar, duke nxjerrur ujrat e pista në lumin dhe duke bërë ndotjen e parë dhe kryesore të lumit Vardar. Kemi edhe mjaft projekte të cilat mund t'i përmendit, të cilat janë pjesë e programës sonë, por të gjithat i është më rëndësi, programa jonë nuk është vetëm një letër e bazuar në dëshirat tona personale, por është gjithashtu një analizë për kryer në bazë të buxhetit, në bazë të mundësive të tjera që mund t'i nxjerrim nga investitorët të ndryshëm. Do të flasim edhe për këtë pjesë. Zoti Beta, juve jeni aktualisht kryetari i komunës së Gosivarit. Pretendoni edhe një mandat. Njifini me infrastrukturën e Gosivarit dhe çfarë është ajo që do të ofroni më shumë nga ajo që keni bërë deri më tani? Sepse paraprakisht folet për projekte që keni... E thashtë, na kemi ndryshu Gosivarin, edhe qytetarët e Gosivarit janë kënaqur me punën time, dhe unë nuk kam lënë lagje e vendbanim të qytetit e Gosivarit pa i vizitua, edhe di të gjithë problemet dhe halët që kanë qytetarët, po a do janë zjedhën gjithë problemet? Nuk janë zjedhën, problemet do kete se të jenë banorët e qytetit e Gosivarit, dhe na kemi bërë propozim programin për Gosivarin e nesër. Ekipa jeme ka punuar edhe kemi përfshi gjithë vendbanime edhe shumë shpejt do të botohet programi. Nuk kemi lënë vendbanim pa e përfshi në bazë të kërkesave të qytetarve. Unë do t'i përmendi disa. Ndërtimin sheshit të qytetit që kemi planin, ndërtimi urës të 4 mbi lumit Vardar, caktimi i lokacione për hapjen e zonave të lira ekonomike, që të hapim fabrika të reja, vendet punë të reja, organizimi i transporti publik në teritorin e komunës së Gosivarit, ndërtimi kontinjereve në toksor, mirëmbajtja dhe shtimi të sipërfaqeve të gjelbërta, hapjen e ledimore së qytetit, hapjen e galerisë të arteve dhe muzeit të qytetit, përfundimi i tribunave në stadiumin e qytetit, hapjen e qendrës për kujdesin dhe personet e moshuar, për shtëpi për pleqet, rritje e mbështetje financiare për shoqërisë civile, ajo që është e përmendin shumë këtu, përfundimi projektit të fituar uj për Gosivarin me mbështetje nga qeveria zisrane dhe gjermane, projekti është dhe duke u realizuar, edhe problemi kyç kryesor që është menaxhimi me mbetjet komunale, që është problemi kryesor, besoj se në basë fitores, në basë djedheve, do kërkoj që ndryshohet e ligji dhe të jepet mundësi komunave, a komuna e Gosivarit e ka deponin regionale, edhe besoj se do të zgjedhim një herë për gjithmon, edhe qyteti Gosivarit dhe regioni dhe jenë pjesën më të pasrëta në nivelin nacional. Tani kemi të gjithë parëndi. Nëse unë e kam drejtën, se aspa nuk kam drejtën. Do të filloj me radhë. Okej. Sërish dhe vjoj biseda, pjale ishte për infrastrukturë, po dollem në projekte sociale. Si dhe qaftë, para me, këtu është plan programi zhvillimor i komunës e Gosivarit për vitin 2017, një dokument të cilin unë e kam zirë nga dhe fatje e komunës. Të gjitha këta projekte që i përmendi kryetari aktual janë edhe këtu. Edhe këtu është, nuk kam dyshim se administrata komunale ka ekspert dhe i kanë bërë diagnostifikimin e problemeve të qytetit. Nuk ka dyshim. Po gjithashtu këtu shtohet edhe afati realizimin. Gjitha këto projekte që ka i përmendi kryetari aktual janë dashur që të realizohen në vitin 2017. Këtu ka projekte rreth 90 dhe është i nënshkruan nga kryetari i këshillit me propozimin tuaj me vlerë prej 19 milion euro të cilet është dashur të realizohen gjatë vitit 2017. Prandaj, unë kur e përmenda fare se programi janë bazohet në mundësi reale të cilat janë të përfshira, të cilat janë bërë me ekspertë të fushave të ndryshme, këtu e kisha fjallën. Nuk mund vetëm dalin me program të premtojmë në diqka, ndërse në bas 4 viteve dalin të fërën se nuk kemi realizuar asë pak asë. Bashtë me kunde replikën të një që të mund të përgjigjet, zotri Beta? Nuk e the mund, thejën gjithë ekspertët, se jam e vetë një komunë që kam realizuar programin e premtuar për vitet e shkuar 100%. Edhe se i takon infrastrukturët, unë nuk e di, a e kupton që ka është infrastrukturë, ndërtimi i sheshit qytetit, ndërtimi urës të 4 është infrastrukturë, ndërtimi kontinjerve në toksor është infrastrukturë, regullimi i rjetit të ujësjelësit është infrastrukturë, na, atë që e kemi premtuar, edhe e kemi realizuar.
Po dhe thash, na do punojmë që të realizojmë projekte të cilët projekte dalin nga vetë qytetarët dhe na e kemi lënë programin tonë, jemi të vetmit, që e kemi lënë në debat publik, nëse diçka kemi lëshuar, që me propozim qytetarëve të vendosim në program edhe të realizojmë kërkesat e qytetarëve. Na jemi në qeverisje për t'ju shërbyer qytetarëve edhe për ta bërë qytetin sa më të bukur. Ju kishit replik, tani ai kishte kundër replikën. Vazhdojmë me zotin Taravare. Në radhës tjetër. Urdhroni zotin Taravare. Do të thonë edhe mua, zbesha parës, Gostivari një fshat i madh është një mençmim për qytetarët e Gostivarit të thuhet se ka qenë një fshat i madh. Mendoj se nëse e shihni programën zgjedhore dhe publicitetin që ka bërë kryetari aktual, ta shihni se të njëjtat premtime janë 2005-ën, të njëjtat premtime janë 2013-ën. Asgjë prej asaj e realizuar. Në më thanë, ku është puna e deponisë? Askundi. Ku është puna e ujit të pishëm? Skandaloze. Në më thanë, mund se Gostivari është qyteti vetëm në Europë i cili pin ujë të pafiltruar. Imaginoni, mos flasim për rjetin e kanalizimit ose rjetin e ujësjellësit. Është me fibre të azotit të cilët janë kancerogjene dhe asgjë nuk është marrë në këtë drejtim. Në qoftë se mirni për sheshin, rregullimin e sheshit. Përsëri, asgjë nuk është bërë, vetëm premtim. Mos shkojmë më tutje, për fat të keq, zotri Bejta më shumë është marrë me kanosjen dhe qytetarve, me friksim, me politizim të gjitha institucioneve shkollore e cila për fat të keq nga kushton shumë. Dhe më thonë, jam punësuar në përshkolla njerës të cilat i përkasin partisë të ti e jo njerës kompetent, dhe kjo është tragedia më e madhe. Replik, po është ofendim, thote se unë jam kanosur, si një kryetar, që nuk kam imunitet. Unë kam hapu në dyrët e komunës prej ditës parë dhe kam pranuar në bëjë 7.000 qytetarë dhe jam i lirë, nuk kam asë bodyguard dhe njeri u që ka nosët e rrinë me bodyguard. Unë s'kam edhe këtu kam ardhën vetë, sa i takon ujë të pishëm, janë duke punuar dy ekspert, dy ingjenerë të Zvicrës, të Zvicra dhe qeveria zvicrane kanë dajtur 9.200.000 franga dhe është duke u realizuar projekti. Tash do fillon edhe ndrimi i gypave, është ndërtuar rezervari i parë i cili kushton afër 800.000 franga, tjetri do ndërtohet në Dujnë, tjetri në Banitë dhe një do në Çegrane. Sa i takon ujë të pishëm, gjithë vendbanimet do të përfshihen me ujin, ujësjellësin kryesor të qytetit të Gostivarit. Edhe dy vendbanimet që kanë problemin që furnizohen me bunare, Forina dhe Çegrani, nuk do të kenë këtë problem, edhe unë ju garantoj që do të zgjidhim një herë për gjithmonë problemin. Asaj takon projekteve, sa ju takon projekte, ato projekte që ju kemi premtuar, i kemi realizuar, këto janë projekte të reja që duhet i realizojmë, edhe besoj që do i realizojmë bashkë me qytetarët e Gostivarit. Zoti Shpat, kishit edhe ju? Po, kisha një replik. Ne, si kandidat këtu, duhet shohim fenomenet e keq menaxhimit komunës së Gostivarit. Si fenomen, dihet ajo se investimet tashmë cilët i përmendi kryetari aktual Beta, janë të njëjtat investimet cilët i ka premtuar edhe në vitin 2013. Dhe tash investime për ujin e pishëm, e kishim komplet kampanjën zhvilluar në këtë mënyrë në vitin 2013. Deri tash, asesi asgjë nuk është bën këtë drejtim, edhe vazhdon të premtohet ende se do të bëjmë investim për ujin e pishëm, do e zgjerojmë rrjetin, do kishin rrjet gjitha fshatrat. Unë e mendoj se përderisa qyteti Gostivarit nuk është vet i kyçur për ujin e pishëm, për jetën e ujit të pishëm, fshatrat asje diskutohet. Unë nuk e di, është drejtë e ti të thotë, vetëm mund të them atë që e thonë qytetarët. Na në infrastrukturë kemi ndërtuar urën mbi lumin Bardar që është me 4 kursi, me gjitha standardet dhe kemi rregulluar gjithë rrugën që i lidhen dy pjesët e lumit Vardare dhe me semaforë me gjithë. Edhe ato thonë se e kemi bërë ma mirë se në Zvicër. Edhe gjitha lagjet e qytetit e Gostivarit, që e zonën 6, zonën 7, rrugën 101, Dutllokun, gjitha na i kemi asfaltuar edhe nuk kemi lënun që qytetarët të na japin vërejtje. Programin që e kemi bërë, tash është programi ri dhe besoj se punët që i kemi bërë bashkë me qytetare do t'i vlerësojnë dhe do të vazhdojmë na të punojnë në të mirën e qytetarëve të qytetit të Gostivarit. Atëherë, zoti Sebajdin, kishit edhe ju vërejtje tuaja në fjalimin e zotit Bejta? Vërejtje edhe do shtoj diçka. Parafolësit e mi i përmend në krejtë sendet se ashtu është situata dhe gjendja faktike. Mirë po, parashtroj pyetje se ku rinia me krejtë bashkëshortët e vetë u shprëngullë
prej Gostivari, edhe ku shkoj? Parashtrohet pyetja tjetër. Shkoj pse nuk janë rregulluar kushtet? Unë ashtu mendoj. Sikur të kishin pas kushtet, ose sikur ta kishin realizuar punësimin, në kohë, mos përmendi numrat e punësimit si përmendi edhe vetë zotrian Taravari, po qëllimi kryesor është se shpëngulja e atyre është bë vetëm për hir të asaj se nuk është ndryshuar kurrgjë në komunën e Gostivarit. Përse i përket strukturës, unë kisha dëshirë të sugjeroj se çka na parashohëm nëse fitojmë mandatin, se gjithë tjerët e propozuar atë kisha dëshirë edhe unë. Planifikimi dhe realizimi i rrugëve të reja, i kalimeve. Do të keni mundësi të prezentoni në pyetjen tjetër të radhës, tani ishte në kuadër të replikës. Po, pse ishte në infrastrukturë, aty kisha dëshirë edhe unë. Do të keni mundësi në pyetjen e radhës, nëse përgjigjeni, nëse jo, do të kalojmë në pyetjen tjetër. Dy fjalë në replikë për rinistët e qytetit të Gostivarit. Unë rininë e dua, respektoj, po rinistët nuk shprëngulen vetëm për shkaqet ekonomike dhe shkojnë edhe në studime. Pastaj qytetarët e Gostivarit kanë edhe kushtet e mira, edhe na e dim si është gjendja në niveli nacional në Republikën e Maqedonisë, sa janë paga, edhe kemi shumë rinistë të aftë, të cilët kanë aftësi dhe i kërkojnë si ekspert, ku marrin më shumë pak, dhe ato na ju krijojmë kushte që gjithata të kthehen dhe të punojnë në vendindjen e vete në qytetin e Gostivarit dhe të jenë në shërbimin e qytetarëve të Gostivarit. Shumë qytetarë të Gostivarit që kanë marrë përvojën e tyre me punë në vendet e zhvilluara, tash janë kthyer me kompanitë e tyre dhe e bëjnë njëjtën punë siç e kanë bërë në vendet e zhvilluara, e bëjnë në të mirën e gjithëve qytetarëve të qytetit të Gostivarit. Do të shpatë kishit të gjithë mundësinë që të replikoni dhe të kundër replikoni, kalojmë në një temë tjetër. Do të ndalim pak të mirëqenia sociale. U përmendën shifrat e punësimit, papunësimit, u përmendën edhe krijimi i kushteve për thithjen e investimeve të huaja, sepse pushteti vendor duhet krijojë para kushte për ardhjen e investitorëve të huaj. Atëherë fillojmë nga ju zoti Sebajdin. Tani keni mundësinë që të shprehni, të thoni nga programi juaj se çfarë do të ofroni për të pasur një mirëqenie më të mirë sociale banorët e Gostivarit. Minutat për ju. Unë për sa i përket infrastrukturës nuk u deklarova, se ashtu erdhi punë e replika dhe kundra replika. Po, jo që si kishit, i kishit 2 minuta në fillim. Po, pikrisht për ata edhe e humba kohën. Planifikimi dhe realizimi i rrugëve të reja, mbi kalimeve, e din zotëri kryetarë, se ne kemi një problem të madhë në komunën e Gostivarit, me mbi kalimin e asaj rrugë, se shumë ndeshje katastrofale ndodhin atë rrugë, pra ndaj edhe do të insistoj që si e si ajo hajven kalim, ose ajo udhkrit të regulohet. Rikonstruktimi dhe mirëmbajtje e rrugëve ekzistuese, rritja e numrit të vendkalimeve dhe modernizimi i tyre, zgjerimi i rrjetit kanalizimit, ende mungon në pjesët periferike të qytetit, planifikimi dhe ndërtimi i stacionit filtrues për ujrat e zeza, ndërtimi i impiantit për trajnim të ujit të pishëm, për trajtim të ujit të pishëm, zgjerimi i rrjetit ekzistues dhe vendbanimet të cilat kanë probleme me furnizim të ujit të pishëm. Hartimi i planeve urbanistike për paralagje, Pitarnic, Grudajci, Fazaneria, Zona 8, Kanali Mllaki, si dhe Qegrani i madh, Forina dhe Debreshi. Revidimet eventuale në zonat qendrore të qytetit, planifikimi i zonës industriale, zhvillimore dhe projekti i zonës rekreative, sportive dhe të lumit Vardar. Këto i kemi paraparë në infrastrukturë na si PDSH edhe unë si kandidat i Partisë Demokratike Shqiptare për të realizu nëse fitojnë mandatin në zgjedhjet paraprake që i kemi. Përsa i përket të mirëqenje sociale, për mirëqenje sociale na kemi parapat të rinovojmë institucione sociale si qervet, shtëpit e pledjve, qendrat e rehabilitimit dhe shtëpit për vendosin e fëmijëve pa përkujdesje, të mirëmbajen, të meremetohen dhe të përshtaten për
në përputhje me funksionin e dhënave të shërbimeve më kualitative. Faleminderit, atëherë kalojmë te zotëri Shpati. Ishte kemi temën të mirëqenia sociale, krijimin e vendeve të reja të punës, rritjen e standardit jetësor. Çfarë ju do të ofroni qytetarëve? Sa i përket kësaj teme është temë shumë e prekshme, kur shihet se theks të veçantë tek ne ka punësimi, duke marrë parasysh se kompania më e madhe e punësimit në Republikën e Maqedonisë është vetë shteti, sektori privat është nuk ka kushte të mirë fillta për të rrjek investitor. Andaj, këto duhet cekim që ne duhet kryojmë kushte për të rjekën investitorëve të huaj, për thithën investitorëve të huaj, me cilët do të ketë hapësira të reja punësimi, që sa do pak do të mund të zvusim këtë përqindje shumë të madhe, sidomos në komunën e Gostivarit, e cila ka një përqindje të për të madhe, të papunësis. Gjithashtu duhet të shofim decentralizimin e mirë fillt fiskal, me cilën duhet të arim ne që të rikëthejmë 10% e të vëshës nga shteti, ashtu edhe të hyrat tatimore, në cilat janë dy fishi me i vogël se sa mesatarja e bashkimit evropian. Deri dikun ne duhet ta stabilizojmë që të arrim deri në një mesatare të dukshme që mund ta krahasojmë qytetin e Gostivarit me qytetet evropiane. Nuk mund të bisedojmë përderisa hyrat tatimore janë tepër të vogla, nuk mund ne bisedojmë as për arsim, as për infrastrukturë dhe për asnjë investim tjetër në komunën e Gostivarit. Faleminderit zoti Taravari, atëherë ju përmendët disa shifra me të punësimit, të papunësisë e kështu me radhë, si do t'i zgjidhni këto probleme? Do të thonë Gostivari. Si do të rrisni standardin jetësor në? Do nisim me çështjet sociale. Gostivari në krahasim 2013-2016 këtë mandat 4 vjeçar ka dy fish më shumë njerëz të papunë. Po para se të vinë në papunësi do kthehem në çështjen sociale. Gostivari është mund se qyteti vetëm ose ndër të rallit ku mungojnë çerdhe për fëmijë. Dhe kjo është problem serios, duke marrë parasysh se kemi plane dhe ideja që mbas 15 tetorit veç të nisin edhe të kemi investitor, njerëzit të punësohen, të kemi vende të reja të punës, për kujdesin e fëmijëve duhet të sigurohen kështu çerdhe në Gostivar. Puna e dytë, shtëpi e pleqshve, asnjëherë në Gostivar ka ekzistuar në kohë të komunizmit dhe tash është marginalizuar dhe nuk ekziston asgjë të tillë. Grupe të veçanta të njerëzve, domethënë njerëzit të cilët kanë probleme në zhvillim, as pak nuk ka përkujdesja apo ente speciale për kështu njerëz. Duhet veç me donacione të huaja, duhet të sigurohen kështu klasa për, ose vende speciale ku do të trajtohen kështu njerëz. Pasni, njerëz me smundje të shpeshta që paraqiten në moshë të avancuar, sikur është smundje e Alzheimerit dhe smundje e Parkinsonit, gjithashtu duhet të organizohet në Gostivar, spaku të mendohet hapësire veçantë, mundse në spital, ose në ndonjë njësi sociale të qytetit që të organizohet për njerëzit e këtill që të ketë për kujdesje së paku brenda ditës. Për papunësim e nisa në fillim dhe e thash se është dyfishu numri, si mund të bëhet kjo që të zvoglohet, në qoftë se shkojmë vetëm me partizim dhe vetëm me futje të njerëzve të cilët janë strukturave partijake, Gostivari do mbetet vetëm BDI, asnjë parti tjetër. Prandaj mbas 15 tetorit do ndryshojmë punët. Thjesht në të gjitha konkurset që paraqiten për punësim të njerëzve, ato do jenë publike, transparente dhe do mundet çdo njeri të shef. Mos bëhen ato brenda natës, brenda ditës që konkursit të zgjatën një ditë të kërkohen për shembull standarde të cilat i plotësojnë vetëm anëtarët partijak. Po do jenë në mënyrë transparente dhe çdo kush do mund të konkuron. Për investimet mos flasim, edhe investimet të mbrendshme, edhe investimet të huaja. Gati se as pak s'ka pas në Gostivar. Pse është arsye? Arsye ekziston, mendoj se ato njerëz të cilët kanë qenë të interesuar për të investuar në Gostivar, kanë qenë për fat të keq të reketuar dhe kanë ikur kur kanë kuptuar se çfarë kushtesh u kërkojnë të them pushtetet lokale në posaçërisht klasë tash në regionin e Gostivarit apo në qytetin e Gostivarit. Kemi një replikë, mund ta shfrytëzoni edhe në kuadër të ja, kam drejt. Po. Një minutë, se takon çerdheve, na e kemi rregulluar këtë punë dhe ka hapësirat e mjaftueshme për të trajtu fëmijët në para shkollore dhe në qerdhe. Dhe tash kemi projektet që i bëjmë për vendbanimet e tjera, si që jam fshatrat më të mëdhaja, në Qegran jemi Kafundi, Korina, Bajnica, Dunja, Debreshe kemi hapur, dhe ne do hapim në gjitha vendbanimet që trajtojnë mirë fëmijët. Se i takon për kujdesin shëndetësore që është i përgatitur për atë punë, për shëndetin, se është ministër,
Ta projekte nuk bëhen në nivel, me nivelin lokal, bëhen me nivelin qendror, edhe bugjeti i ministrisë është afër gjysmë miliardi, kurse me gjithë blokët atacionet, bugjeti i Gostivarit është 18 milion. Edhe prandaj, duhet të ti tregojnë aftësi që mund bënte diçka për të mirën e qytetarëve të Gostivarit, edhe spitalin ju dham, por nuk bën e janë duke shkatruar edhe spitalin e qytetit të Gostivarit, të e them për shoqërinë e qytetit të Gostivarit se është në situatën e ministrisë të shëndetësisë, se nuk është në situatën e komunës së Gostivarit. Keni dy reagime po. Desha dhon ashtu të mund të bëjë një kontrareplik tash u përmenda, mendoj se është korrekt. Unë mendoj tash edhe un kam replik. Për zënjënin për këto, mi po dhe të ishte mi të përfundisht. Edhe unë mendova që ta përmbyllim këtë cikël. Në dhe bëjmë shumë, të bëjmë shumë, japim fjallin edhe zotri nuk ka problem, vazhdo. Asaf Ademit dhe zotri Nevzat Bejta, më pas me replikat. Urdroni, zotri. Mendoj se dhe të ishte talje me inteligencën e qytetarëve të Gostivarit të thuhet se prej qefi ato e lëshën komunën. Zdo kush e lëshën prej zotri, as kush nuk është, me vetë dëshirë nuk e lëshën komunën, vendin e vetë, shpinë e vetë. Dhe problemet kryesore me të cilën balafaqohet qytetari i komunës së Gostivarit është papunësia. Ne dalim, pasi e kemi identifiku problemin, dalim me projekt konkret se si do të luftojmë papunësinë në qytet. Ato janë disa masa që do të ndërmarim ne. Do të jetë krijimi i zonës së lirë industriale, në fakt, krijimi i zonës industriale në pronësi të komunës. Kemi identifikuar tokë komunë në pronësi të komunës, në sipërfaqe prej 12 hektarëve ku në bashkëpunim me ekspertët në fushën e urbanizmit kemi planifikuar ndërtimin e mundshëm të 8 deri 10 kapaciteteve prodhuese ku mendojmë se do të thithim investitorë të huaj ose vendas dhe në afat prej 4 viteve do të punësojmë minimum 500 persona. Do të themelojmë ndërmarrje publike që do të menaxhojë zonën industriale. Aty do të punësojmë njerëz adekuat dhe cilësor të cilët kanë përvojë në thitjen e investimeve të huaja. Gjithashtu është një objekt i haruar i ish komunës së Vurtokut, të cilën do ta shfrytëzojmë si inkubator për projektet inovative. Do të bëjmë thirrje deri te të gjithë të rinj të cilët kanë idea inovative të hapin dhe të ndikojnë me idet e tyre në krijim të vedeve të reja të punës. Gjithashtu do të bëjmë lehtësime tatimore ndaj ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme. Lehtësimet tatimore në kuptojnë në firmarina të ndryshme të cilat i paguajnë, do të bëjmë lehtësime rreth 14%, do të ulim taksat tatimin në qarkullim të pasurisë nga 3 deri në 2%. Gjithashtu një barë e madhe financiare ndaj qytetarëve të Gostivarit është edhe pagesa për rregullimin e tokës ndërtimore dhe ne radhitemi ndër qytetet më të shtrenjta në Maqedoni. Do t'i ulin taksat komunale në nivel më së paku 10%. Gjithashtu duke marrë parasysh se në një pjesë e ekipit tim përbohet prej ekspertëve të cilët punojnë në institucione të ndryshme evropiane, do të nxjerrim grante të ndryshme të cilët do ndihmojnë në krijimin e vendeve të reja të punës të ndërmarrjet e vogla dhe të mesme. Atëherë fjala për ju, zotë i Bejta, qëfar do të ofroni, qëfar keni ofruar, qëfar gjithë do të ofroni? Gjithë këto që i thot kundër kandidati janë të realizuara, dhe ai vetë ka të jenë punëtori im, dhe dinë se si ka të jenë komune e Gostivarit dhe si është sot, ka ndryshime shumë të dhaja, kur kam shkuar unë në komunë, nuk ka pasur plan general, dhe kur nuk kje plan general, nuk mund të kjesh edhe investime, se pas planet general duhet të miratohen planet detale. Gjitha këto punë i kam bërë, tash në këtë mandat kam bërë ndryshimin e planet general, që do bën investime të mëdhaja në qytetin e Gostivarit, dhe jam punuar shumë planet detale, dhe prandaj në qytetin e Gostivarit jam bërë shumë investime, janë ndërtuar mbi 50 objekte kapitale. Por në këtë mandat, na do t'i kushtojmë rëndësi dhe prioritet ekonomisë dhe punësimi. Me ndryshimet që kemi bërë në planin general dhe miratimin e planeve detale, bëjmë edhe 4 mini qytete në qytetin e Gostivarit. Dhe hapim zonën e lirë ekonomike, dhe hapim fabrika, se fabrikat nuk i bën komuna, asë shteti, për fabrikat i bëjnë investitore, vendorë dhe të huaj që vinë. Dhe është një kompani e fuqishme për GE Group, anglisë, që hapi fabrikën në fshatin Balindol, dhe tashë ju kemi bërë kushte që të hapim fabrikën e dytë në Qegran, që do kushtone 15 milion
euro, edhe do punëson mbi 500 të rinj, të cilët do punojnë punët profesionale në atë fabrikë që do kjenë paga identike me vendet e zhvilluara, edhe kështu rinia dal gadale neve na kthehet në vendbanimet tona, na kthehen në vendlindje, kthehen të afërmit të vet, kthehen të prindet e vet. Kishim një cilla apostrofova direkt, a mund? Një vërejtje fillimisht kishim nga zoti Shpati, pastaj edhe un kisha replik para praktikisht. Okej, do më radh. Po. Sa i përket investimeve të huaja, në cilën e përmendi kryetari aktual Bejta, vetëm një krahasim në qovë se bëjnë mes Maqedonisë lindore dhe Maqedonisë perëndimore, shihet qartë se nuk është ashtu si qëtot, shihet se në përqes e shkojmë në qytetin e Strumicës, ka mbi 20 fabrikat të ndërtuara dhe mbi 7.000 vendet e reja të punës. Qka ka te për Strumica nga Kostivari? Asgjë. Sidomos këtu nuk është bë gati se asgjë në thithjen e investimeve të huaja, apo në krijimin e kushteve cilët mund investitori huaj të investoj në komunën e Kostivarit. Urdhroni zoti Taravari. Do më dhënë, thot 500 fabrika, unë kisha desh të ndjoj spaku 3-4 të mi të regojë cilët janë qelë, janë hapë në Kostivar, ti di. Pas ne, nuk është puna e shëndecis kujdesi dhe i njerëzve me nevoja të veçanta. Nuk ka obligim Ministria e Shëndetësisë, apo për kujdesja ndaj njerëzve në moshë të cilët kanë smundje, të cilët janë shumë të shpeshta në bazë 60-70 vjetëve. Sa për Ministrinë e Shëndetësisë, unë arrita të jem 100 ditë në Ministrinë e Shëndetësisë, dhe veç në bugjetin e Ministrisë e Shëndetësisë janë darë 11 milion euro investim kapital për renovimin e spitalit të Kostivarit, në bazë të cilës qëndron një arkitekt dhe breshas, i cili ka magistru në Milano në Itali, me temën e ti si të renovohet. Dhe këto para veç janë të ndarë, janë të planifikuar në bugjetin e arshëm, e cila duhet të realizohet viteve 2018-2019 dhe 2020. Kjo është që mund të bën një njeri, duke qenë vetëm 100 dit në Ministrinë e Shëndetësisë. Replika. Kunde replikën e ke kalë? Pa më drejtë. Keni të drejtë. Unë mendoj se unë replikoj në... Ju replikoni nëse i dëgjonit... Unë për Armenin. Do të thoni pas, e ta fatë edhe... Atërën 2 minuta, shpatin vetë. Se u apostrofava si puntari i ti. Unë kam qeni punësuar në komunë të Kostivarit dhe kam qeni punësuar në komunën e Kostivarit. Jo të firma private. Unë kam qeni kryetari i të dhe të më dhënë rohë. Dhe më të më hate. Ja, kam qeni punësuar në komunën e Kostivarit. Unë kam rritu, në ti e gjali mirë, për e reshtu gabimisht. Me gjithat, unë e di se në komunë Kostivaj nuk eksiston zonë industriale cilë është prënsit komunës. Nuk eksiston inkubator që dhe t'i përkrajnë dërmarjet e vogla dhe të mesme. Nuk janë bërë lecime të atimore ndaj dërmarjet e vogla dhe të mesme. Nuk janë marë grande direkte për përkrajnjet në dërmarjet e vogla dhe të mesme. Shka ku se kryetari aktual thot se i kemi bërë këto, janë bërë këto. Këto nuk janë bërë. Këto janë masat të cilat ne i propozim, si lëvizje besa, me margjën e pushtetit të cilat dhe ndërmire. Nuk eksiston komunë Kostivarit, ndërmarje publike që bënë menagjimin në zonën industriali. Rëndë e këta nuk janë bërë, dhe të bënë në tarme. Atëherë tani, zoti Bejta, mund të përgjigjeni, të rumbullaksoni përgjigjen për të tre që kundër... Unë kam një kundër replikë, nëse mundet. Ju s'kishit replikë tani, të mund të replikoni. Mose e ngushtojmë diherë përgjigjën e zotë Bejta për njëherë. Desha njëherë një kundër replikë zotit Arbenit, se tha se diçka ka ndryshuar në spitalin e Kostivarit, mirë po unë i thamë se gjendja kaotike është në spitalin e Kostivarit. Me keqardhje do ta replikoni zotri Bejta. E them me keqardhje që pastaj përgjigjet. Mirë po kur thot Nevzat Bejta se një fabrikë të madhe në Çegran, unë çuditem me atë si të ndërton. Tash para zgjedhjeve të ndërtohet fabrikë. Vjen mirë nëse ndërton, ama në asnjëherë ndërtohet ajo. Vetëm fjalë do të ngjeli fjalë bosh në zotin Nevzat. E dini sa keni kontribuar në Çegran. Prandaj nuk duhet edhe të kundërvijem kështu se me vërtet është gjinat bisedohet për atë se do të ndërtojmë diçka në Çegranin e madh. E përdora para sa të fjalë. Tash kur vjen zgjedhjet hajmë Çegran. Falë se e përmendë Çegranin, kemi bërë shumë punë të mira për Çegranin që me dekadat e tëra s'ka bërë askush. Sa i takon që bën një krahasim Strumicën dhe Kostivarin, Kostivari është shumë më larg Strumicës. Në Kostivar gjatë mandatit tem janë ndërtuar 50 objekte kolektive, janë ndërtuar qendra tregtare.
Në mandatin tim është ndërtuar ura liste. 50 objekte, atje nuk është ndërtuar asnjë objekt. Në Kumanov do ta marrin. Në Kumanov, në Gostivar, 50 e më tepër objekte kolektive që kushtojnë me miliona euro, do të thonë që zhvillohet ekonomia, lulëzon ekonomia, në Kumanov 3. Edhe është dallim i madh, po e thotë nga jo dia, se me ditur mirë situatën, se sa është investuar në Gostivar, nuk e thotë një gjë të tillë. Gjitha këto investime që kanë ardhur në Gostivar, kanë ardhur pasi unë e kam marrë pushtetin, pasi kam miratuar planin general. Gjithë tjerët për para meje, nuk kam pas plan general. Tash kemi edhe aktet e përgjithshme për fshatra që u mundësohet çdo investitori të investone ku të dote në përpushmëri me ligjin dhe planin e akteve të përgjithshme. Dua ta rrumbullaksojmë këtë, të kalojmë në pyetje tjetër. Ju lutem, në kuadër të fjalimit do të thoni edhe diçka, pastaj do të keni mundësi përsëri për replikë dhe kontrareplikë. Për spitalin, unë jam për atë që në spitalin e qytetit të Gostivarit të investohet, pa jo i takon Ministrisë së Shëndetësisë. Ministri i Shëndetësisë do ndrohet. Ai tjetri që do vinë nuk investon. Unë kur kam qenë, ta përfundoj, unë kur kam qenë në ministër dhe jam kandiduar për kryetar komune, se kam dashur Gostivarin, unë kam dhënë pa hezitim, kam dhënë ndërheqje që ti përkushtohem Gostivarit dhe qytetarëve të Gostivarit dhe e kam bërë atë punë. Se unë nuk ka hamendje dhe qytetarët e mi më njohin mirë mu. Atë që e them edhe e bëj. Do të thonë çdo gjë që e kam premtuar e kam realizuar. Do të kalojmë një pyetje tjetër, një segment tjetër. Një nga segmentet e rëndësishme për zhvillimin e shëndoshme një shoqëri është edhe arsimi, infrastruktura arsimore. Çfarë është ajo që ju ofroni për ta zhvilluar këtë segment? E fillojmë sërish nga ju, zoti. Është vërtet se arsimi është struktura më e shëndoshme kësaj shoqërie. Para se me bisedu për arsimi, disa fjali, tha dhe zoti Arben, përmendi për gjendjen e arsimit, se arsimi momentalisht është në gjendje katastrofale. Jo pse udhëheqet nga partitë në pushtet, por arsimin e udhëheqin personat partijak, flas për Gostivarin. Basi u dhejtin personat patiak, ati nuk ka bindje të shëndosh dhe nuk ka cilësi arsimore që ato fëmi, ato generata të reja të shkojnë për para. Nuk mund shkojnë për para dërisa me një shkollë punësohet djali, gruja, vlau, nusje vlaut, edhe mos përmendje dhe diçka tjetër, edhe ne kërkojmë ati të kemi cilësi. Ska cilësi ati. Pse e ka bërë atë kryetari aktual, ajo të përgjigjet për atë, edhe i shprej një gatishmëri që nëse ka vepru me qëllim të caktuar, e lusë që në të ardhmen mos veproj. Vazhdojmë me zoti Shpatin. Replika, kam drejt. A e bëhëm këshu. Mbarëm të gjithë dhe më në fund, po. Dako. Sa i përket sferës arsimit, dhjetë se deri sot nuk është investuar në kapitalin human, në burimet njërzore. Apo edhe a investimit cilë është bërë në kapitalin human, ka qenë jo i drejtë. Dhjetë se edhe zëdrisa Bajdini e tha se gjdo punësim është bërë në mënyrën e lidheve partijake, lidheve familjare dhe dhjetë ryshfeteve, sendeve të tjera. Sa i përket çështjes së arsimit, ne konstatojmë se plan programe cila ekzistojnë momentalisht tash në arsim do duhet komplet të ndryshohen dhe kjo sistemi i Cambridge-it nuk është adekuat për fëmijët, duhet nga e para të themelohen programe të reja të cilat mund një fëmijë ta mbajë atë barë, duhet të fuqizohet shkollat e zanatit, e cila me të madhe në Evropë janë duke u fuqizuar, në cilat mund themelojnë karakterin e një njeriut, apo një student, apo një nxënësi. Zoti Taravari, një nga fushat që menaxhojnë komunat është edhe arsimi. Puna më e rëndësishme. Dikush ka thënë, në qofse don ta shkatrosh një popull, shkatroj arsimi. Kjo ndodhi në Gostivar. Fatkeqësisht, tash mbas 27 vjetëve, konstatojmë se shumë më mirë kishim arsimin kur unë kisha profesor, se sa tash. Pse është kështu? Se atëherë nuk punësoheshin në përmjet partisë, tash për të bërë arsimtar ose mësues, duhet të shkosh në zyrën e kryetarit të komunës,
ta marrësh dritën jeshile aty edhe të shkosh në punë. Pas asaj, ti nuk ke obligime të jesh arsimtar i mirë, po je i obliguar që të jesh antar i mirë i partisë. Do të thënë, do e depolitizojmë komplet arsimin. Këtë e garantoj. Mbas 5.000 tetorit, të gjithë punonjësit në arsim, u garantoj, nuk do ketë revanshizëm, nuk do ketë akmarje. Të gjithë ato të cilët e meritojnë, unë mendoj se grada më e lartë e një shoqërie duhet jetë arsimtari, mësuesi apo profesori. Të gjithë ato që meritojnë do mbeten aty. Ato të cilët nuk e meritojnë atë punë, nuk din të bëjnë me kompetencë. Ato do e kërkojnë vendin dikun tjetër, ose të largohen prej shkollave. Do me thënë, depolitizimi s'ka shumë i arsimit, në qofë se duham të arim ashtu si duhet që populli të nisën të beson në institucionet të cilët mvaren prej komunës. Në qofë se shkojmë në infrastrukturën arsimore, në qofë se i shifni shkollat në Gostivar, do dëshprojnë. Në qofë se shkoni në fshatra, edhe në kohën e Migjenit nuk ka pas ashtu shkolla. Zotri kryetari aktual, premtoj çatin e Gocë Delçevit, unë e pres 25-shi të del, të nisën fushata, dhe do të nxjerrim si duket çatia e një shkolle shumë të madhe në Gostivar. Në qofë se shkojmë në kushte tjera arsimore, për shembull mësuesit, në çfarë kushte shpunojnë, mos flasim për rrogat e atyre, ajo është domethënë degenerim komplet. Mbas 5.000 tetorit, të gjithë këto punët do nisim dhe do i marim, se për mua gjëja kryesore dhe elementare për zhvillimin e një komune, po edhe të një shoqërie, është shkolla dhe arsimimi. Zotja Demi, si do të menaxhoni ju me këtë segment? Nëse arrini të fitoni... Plotësisht dakordohem me konstatimin e parafolësve. Kemi të bëjmë me një situatë alarmante në sferën e arsimit. Dakordohem edhe me atë që thase, para 20 viteve, niveli dhe cilësia arsimit në Gostivar ka qenë shumë më lartë se tash. Shkaku është politizimi i skajshëm, punësimet partijake, infrastruktura arsimore. Djali mëson në shkollën e njëjtë ku kam mësuar edhe unë, në bankat e njëjta, me kushtet e njëjta. Para mendoni, pas 20 viteve nuk është bërë asnjë investim në atë shkollë. Dhe programin ton kemi parapar të bëjmë rikonstruimin e të gjitha shkollave fillore dhe të mesme në komunën e Gostivarit. Kemi parapar buxhet dhe afatizim kur do t'i bëjmë ato. Gjithashtu ekziston një shkollë mjaft e mirë e cila nuk e kryen detyrën ashtu siç duhet. Është shkolla industriale. Do ta iniciojmë bashkëpunimin ashtu siç duhet me sektorit privat dhe arsimit. Gjithashtu do të vendosim mekanizma për evaluimin e arsimtarëve. Do të bëhet një evaluim ashtu siç duhet i nivelit të arsimtarëve nga vetë nxënësit, jo nga ushtarët partijak. Rregullimi dhe pranimi i punëtorëve të rinj në shkolla do të bëhet me kritere të caktuara me ligj dhe në bazë të vendimit që do të vire nga këshilli drejtues i shkollës, ku kryetari i komunës nuk do të ketë asnjë ndikim. Gjithashtu do të ndikojmë edhe në kurrikulat arsimore, shkaku se kryetari i komunës deri në 30% ka mundësi të ndikohet ato. Gjitha kurrikulat do të bëhen në bazë të nevojave të tregut siç paraqiten. Do të investojmë në sallat sportive të shkollave. Fatkeqësisht vetëm 2 ose 3 sale sportive janë ndërtuar, po çka të bëjmë me shkollat fillore në përfshatra dhe në vendbanime të ndryshme. Nevoja emergjente e investimeve çka duhet bëhen nga komuna e Gostivarit, pacientët të kapin sferën e arsimit. Atëherë, zotë Beta, i dëgjuat para folësit. Për këtë sferë jam shumë më i përgatitur se gjatë kohë kam punuar edhe profesor dhe duam me shpirt. Se takon sferës së arsimit, që thanë paraforësit, është depolitizuar, për para këtë jene politizuar, sa i takon në punësimeve që thonë partijake, normalisht në jemi gjithë të strukturave partijake, po punësohen ata të cilët janë më të përgatitur në profesionet e tyre. Lërë PDSH-ja e mori një top pushtet në nivelin qendror dhe i qoj gjithë ushtarët partijake, të e din gjithë opinionin. Aleansa, si thonë, aleansa, po të di, keni nga tru. E tash, na gjatë mandatit tonë kemi përmisuar shumë shkolla dhe kemi ndërtuar shkollën më të mirë në nivelin nacional. Dhe na kemi investuar shumë në përshkolla. U nuk e di fëmijët e Asafit ku mësojnë, nëse ka mundësi. Ismail Qemali. Ismail Qemali e mban emrin e themeluesit të shtetit shqiptar, o shkolla më e organizuar dhe më e rregulluar në Republikën e Maqedonisë dhe themë mburje.
Edhe unë ju falemderojmë gjithë profesorëve, mësimdhënësve që edhe ato kanë dhënë një kontribut edhe shumë biznesmen shqiptar që janë bashkangjitur komunës së Gocivarit dhe është rregulluar si shkollë më e mirë. Ka ngelur, kemi edhe shkollë që kemi bërë në fshatin Padalish me nxemje qendrore, në përshpia nuk kanë nxemje qendrore. Në shkollat në Gocivar janë më të rregulluara. Nesër bëjmë hapjen e punëve që i kemi bërë në shkollën e mjekësisë. Qytetarët mendojnë se ajo shkollë është në Zvicër, ajo që është në Gocivar. Sa i takon shkollës së Gocë Delçev, veç ajo shkolla ka ngelur pa me çatim, pa rregulluar, për shkak se përpara ka pas probleme tjera, nuk ka pasur nxemje qendrore dhe fëmijët kanë mbërdhitur. Na e kemi rregulluar nxemje qendrore, kemi hequr gjithë dritaret dhe tash na ka ngelur dhe ka fundi jemi procedurës që pritet ditës që duhet të fillone për të mbuluar edhe shkolla Gocë Delçev. Atë e bëjmë për fëmijët tanë, e bëjmë për qytetarët tanë. Ardhmëria e qytetit të Gocivarit janë fëmijët. Siç e kemi filluar rrugën që e bëjmë rrugën që asfaltojmë prej Zdunjit deri në Vërtok, se Vërtoku është një qendër që është vizituar shumë nga turistët. Por në arsim kemi investuar shumë. Faleminderit. Atë cili do të filloni, kemi tre. Si të doni, unë cilë kemi jam i gatshëm. Kemi dëshirë. Urdhroni tani zotë Taran. Nuk është as pak e vërtet, domethënë kjo vjen si pa replikë, tash me replikë. Nuk problem, si të doni, unë nëse jep një replikë. Po jo, atë do të jetë me replikë. Kohën time, kam mësuar gjithashtu në shkollën Ismail Kemali. Në orën e kimis, arsimtari Ismet mbante orë me laborator duke na treguar në epruveta në lëndën e kimis. Sot nuk keni laboratore, jo në shkollën e fillore, po s'keni as në shkollën e mesme të mjekësisë, as në shkollën e shkollën e industriale. Nuk ekzistojnë laboratoret. Në kohën tonë ne e mbajmë mend profesor Dautin, profesor Agronin, të cilët na mbanin ushtrime, ne vetë ushtronim me epruveta. Sot ajo është abstrakte. Në qoftë se shkojmë në organizimin e shkollës industriale, e cila është shumë e rëndësishme për Gocivarin, ajo është një shkollë komplet e anashkalume, e lanë bazdore. Ajo është shumë e rëndësi, sikur që ka tha edhe Asafi pajtohem, ne duhet të ndihmojmë aty të krijojmë zanatçi të cilët do ta mbarojnë shkollën fillore, pastaj të kafzohen nga një drejtim, edhe ato do jenë forcë fuqi punëtore e cila do angazhohet në investimet apo në hapjen e fabrikave të cilët i planifikojmë me investimet e ardhshme në festival. Do t'i bëta nëse më lejoni le të bëjnë edhe replikën e këtij kamave. Thuni përfshi për një minutë. Urdhroni atë nëse nuk thuni përfshi, ati ta ndërpresim, unë edhe Albani ndërpresim edhe nuk ka. Urdhroni. Sa i takon laboratorive në çdo shkollë ka dhe funksionojnë. Që i përmendi profesorët e mirë që kam respekt ndaj atyre profesorëve, dhe unë kam qenë profesori i Arbenit. Na kemi punuar ndryshe, ato janë raste të ralla që kemi punuar me dëshuri, por tash kemi profesorë tjerë edhe të historisë, edhe të kimisë, edhe vlerësimin ndaj tyre e japin institucione ku punon, e japin nxënësit dhe e japin prindet. Janë duke punuar edhe punojnë, por na ju kemi krijuar kushtet, por duhet mësimdhënësit të cilët janë punësuar në profesionet e tyre, ta bëjnë punën me dashuri edhe të punojnë me mishë me shpirt në të mirën e fëmijëve tanë. Ata janë gjithë të punësuar me liqë edhe kanë vendime. Edhe nëse nuk e bën punën, ligji që është në fuqi nuk mund t'i bën asgjë. Në anë të ardhmen mund të kërkojmë në sferën e arsimit, si kryetar komune, që ndryshohet ligji për mësimdhënësit të cilët nuk e kryejnë punën ashtu siç duhet mësimdhënësit, atëherë ke mundësi që bësh një cilësi më të mirë për fëmijët tanë në qytetin e Gocivarit. Ju lutem më shkurt për shkak se kemi kaluar edhe të thuhet se cilësi i infrastrukturës shkollore në qytetin e Gocivarit është në nivelin e qyteteve të Evropës Perëndimore, është tallje me qytetarët. Po hajde nesër me mua. Dalim këtu. Po nesër do të ish promovimin e bën. Po çka. Dalim edhe i shohim objekte se si janë. Se edhe unë kam jetuar në Evropën Perëndimore, po gjithashtu edhe kryetari aktual është mjaft i shëtitur dhe din kushtet. Nuk mund të bëhet krahasimi infrastrukturës shkollore në qytet Gocivarit me një qytet të Zvicrës, nëse llogarisim Zvicrën në Evropë Perëndimore. Domethënë është nonsens. E dyta është cilat janë kushtet e pranimit të arsimtarëve dhe profesorëve në punë? Livreza partiake apo përgatitja profesionale, nota mesatare, njohja e gjuhëve të huaj, cilat janë ato kritere? E treta, është tendencë e çdo pushteti ku vjen në pushtet bëhet largimi i personave me kontratë në vepër çka janë. Edhe ato në veçantinë e arsimit.
cilat janë arsyet e largimit atyre personave dhe zëvendësimi i tyre në ushtar për t'ja. Zotë Jadi, Bejta Tjullus ta thotë edhe replikën, pas taj të përgjigjeni së përshka këtë duat kalëm edhe një pyetje tjetër. Pas ne përgjigjemi kretë nërse shkema, mendoj se me ka që mbarojmë, edhe shpati le ta thotë edhe ta mbarojmë, ose edhe unë pas një dhe replikën. Shpati edhe pas taj kalëm dhe pyetje tjetër. Urdro. Përsa i përket investimeve në objektet arsimore, unë do kisha lutë si bashkë me media, do vim dhe do i analizojmë të gjitha shkollat, sidomos fillojmë me shkollën qendrore në Çegran, dihet se jo shkollë vetë se është gati në ramje, këtu e kemi edhe Zërisë Bajdini që mund të pohoj atë send, shkolla fillore e Forinës, e cila gjatë dimrit në zënësit ngelin pa ngrohje, e kemi shkollën Goce Delçe, cilin e përmendi zoti Taravari me një qati, do thosha më njërë s'ka qati, dhe kemi shumë e shumë shkolla tjera të malësis, fshati Tërnov, e cila nuk është ndërtuar në qënga koha e komunizmit, dhe vërehet një punësim partijak i mësim dhënzëve i kuadrove arësimore. Këtu ne duhet kryojmë kontrole të vazhdueshme në bas të meritokrasis se cili mund të kryoj punën ashtu si duhet ose cili është më i përkushtuar ashtu si duhet. Atër, duhet të kalojmë në një fush tjetër, problemet ekologjike dhe kushtet e ambientit. Është një problem me cili është një problem global, po i natyrave të ndryshme. Sigurisht që edhe qyteti i Gostivarit përballet me këtë problematikë. Cili është zgjidhja? E fillojmë sërish nga ju me që jeni i pari këtu në karrik. Zgjidhja e problemit të Gostivarit është gjuhëtja e mbeturinave. Gjuhëtja e mbeturinave është temë që shumë herë ka diskutuar kryetari aktual, edhe shumë herë është deklaruar se e kum zgjedhur atë çështje. Mirë po, çështja e mbeturinave nuk është zgjedhur. Pse nuk është zgjedhur, a nuk pranojnë banorët e banjicës zgjidhjen e çështjes, apo ka diçka tjetër, nuk ndërhin aty, a çështja e Rusinë nuk është zgjedhur. Mëkati i madh është që Gostivari ta ketë mos të matë brëllak aty edhe mos e zgjedh as çështje gjatë gjithë kësaj kohë në qeverisje. Zoti i rrezat është edhe nuk ka mund ta zgjidhë. A ka zgjidhje? Ka zgjidhje. Zgjidhja është se kemi vende të caktume, kemi vende ma larkë periferisë, ma larkë qitetit, që nuk e pengojnë qitetin apo banjicën. Ato mbeturine e pengojnë shumë banjicën, se një rami e shiju, ato ujnat të cilët mblidhen në Rusinë, dikush pret me shpirt djegë diçka, bien poshtë, a poshtë fshatarët miren me punimin e tokave bujqësore. Edhe shihet se ne ja çka pembesh dhe perimesh kultivojmë të ardhmen. Ka që kisha për. Urdhëro zoti. Sa i përket aspektit ekologjik, dihet se Maqedonia ka 8 rajone planore, në cilët njëra për rajoneve është edhe rajoni i Pologut. Dihet se deponia që do të thoshe deponia e egre mbeturinave është deponia Rusino, e cila i takon komunës së Gostivarit. Pra çdo komunë e cila graviton në rajonin e Pologut, pra janë gjithse 9 komuna, cilat mbeturina apo mbetjet e tyre përsëri i hudhin në deponinë Rusino. A mund ta mendoni se jemi shekulli 21 dhe ende nuk ekziston një fabrikë për riciklimin e mbeturinave në qytetin e Gostivarit. Përveç asaj deponie, ka edhe shumë deponi tjera të egra në përfshatra të cilat nuk janë të evidentuara as nga pushteti lokal. Shihet se ne do duhet enkas të punojmë për këtë sferë që sa do pak populli jonë të jetoj shëndetshëm me investimet e huaja cilat do të vinë për një investim të fabrikave për riciklimin e mbeturinave, gjithashtu edhe do duhet mbjellin e resurseve të hargjueshme në qytetin e Gostivarit. Zoti Taravari, si do të përballeni ju me këtë problematikë? Unë do nisi me dy problemet kryesore, ujti edhe ajri. Do ta nisi me ajrin. Gostivari përsëri është një prej qyteteve të ralla në Europë, e cila nuk e matën ndotjen e ajrit në Gostivar. E keni parasysh, Tetovo është kampioni botëror, një ndër kampionet botërore në ndotje të ajrit. E keni parasysh Tetova me Gostivarin janë 20 km larkësi dhe të gjithë PMD 10 njësit
të cilët janë ndotësit kryesor dhe kancerogen në ajër, normalisht përcillen edhe deri në Gostivar, po mos e duke marrë parasysh se edhe në Gostivar kemi komunikacion shumë të dendur, ku përdoren automjete të viteve të ndryshme të cilët janë ndotës të mëdhej të ajrit, dhe duke pas parasysh edhe deponinë Rusinos, e cila gjithashtu është ndotës i madh i ajrit, domethënë në Gostivar ne nuk dimë çfarë ajri thithi. Dhe një aparat i atill nëpërmjet të Ministrisë së Ekologjisë apo komunës nuk është ndonjë harxhim. Spaku qytetarët të dinë çfarë ajri thithin dhe si mund të prevenohet që kjo të redukohet sa më pak, domethënë ndotja të jetë sa më e vogël. Si do e kishim bërë atë, mund të bëhen ndalesa në qarkullim, mund të organizohet komunikacion me rrym të automjeteve të cilët dhe komunikimi qytetit të jetë në dy drejtime, të ndalohet në për qytet të qarkullohet me vetura, me të vetmin qëllim që ta kemi pastërtinë e ajrit, po pikë së pari duhet të matet. Puna e dytë, se s'kemi kohë, është ujë. Dhe një ndër qytetet e ralla, përsëri po e përsëris, që nuk din çfarë ujë përdorën. Një ndër qytetet e ralla në Europë, e cila gjypat e ujtit, i cili përcjellet përmban fibre të azotit, e cila është shumë kancerogjene, dhe është e palejueshme që ujë të këtill ne të përdorim në qytet. Çfarë duhet të bëhet? Urgjentisht, apo me donacione, apo prej shtetit, apo prej vet buxhetit, ekipi im, i cili mbas 15 tetorit do ta merr komunën, do ta përcaktojmë mënyrën dhe dinamikën si të bëhen ndryshimet e këtyre gjypave. Gjithashtu edhe për Rusinon, domethënë zgjedhje vetme është koncesioni. Unë mersa e di se ka pas njërës të interesuar 2013-ën për ta marrë Rusinon, për ta bë nën koncesion, për ta bë reciklimin e meturinave. Për ujin që e përmendi se Bajdini pajtojmë, absolutisht, dhe më thënë, nuk është reziku vetëm prej ajrit, edhe prej tymit që e bën Rusinoja, po është edhe prej ujit, i cili pasni depërton në tokë dhe i cili shkon deri te pemët, frytet dhe të cilët i përdorni në regionin e Bajnicës. Dhe kjo është problem shumë serios për Gostivar. Atëherë zotë Ademi, çfarë parashikon programi juaj në këtë drejtim? Ashtu si thash, ekipi jon i përbën nga ekspertë të fushave të ndryshme, i ka identifikuar edhe këto probleme dhe i kemi planifikuar masat të cilat do të ndërmere. E para do të jetë për rregullimin e deponisë rajonale Rusina, e cila do të bëhet së bashku me komunat tjera të rajonit zhvillimor të Pologut, dhe veç jemi në kontakt të vazhdueshëm me një institucion sloven, të cilët do të bëjnë aplikimin në fondacionet të ndryshme të Evropës Perëndimore. Është fakt se deri tash nuk kemi arritur zgjidhje shkaku i mungesës së vullnetit të mirë nga ana e qeveritave, ku kanë bërë në vazhdimësi pjesëmarrës kanë qenë edhe partitë shqiptare. Dhe ky problem nuk është zgjedhur. Mendojmë se do ta zgjidhim me anë të fondacioneve të huaja. Një brengë e madhe e cila është në qytetin e Gostivarit janë edhe mbeturinat të cilat paraqiten vende pa vend, veçanti afër shkollave. Kontenier të paraqitur të vendosura në vende jo adekuate, kontenier të vendosura në afërsi të shkollave. Kemi zgjedhje për atë punë duke planifikuar edhe ndërtuar kontenjera nën tokson, të cilat do ta bëjnë zgjedhjen e atij problemi. Gjithashtu do ta bëjmë ngritjen e kapaciteteve të mekanizimit të ndërmarrjes publike që merret me menaxhimin e mbeturinave. Ndërmarrja publike komunale është një ndërmarrje e madhe, mirëpo për fat të keq me një mekanizim të vjetër dhe të shkatuar. Do të investojmë në ndërmarrjen publike duke ngritur kapacitetin dhe pastrimin adekuat të qytetit të Gostivarit. Edhe pse nuk ka aq shumë fabrika në Gostivar, mirëpo ato që janë duhet të bëhet kontrolli i nivelit të ajrit të ndotjes që bëhet nga ana atyre fabrikave duke vendosur, duke ndikuar të ato që të vendosim filtra për pastrimin e ajrit. Gjithashtu një problem që nuk u përmend as pak është i qenëve ndacak. Është një problem që i tangon të gjithë, veçanti i prindet, të cilët i dërgojnë fëmijët dhe i të shkollat e tyre. Kemi para pa projekt i cili është veç sa i fitua, pa marë parasysh se kush do të jetë kryetari komune. Po besoj se ne do ta marrim, i cili do të realizohet dhe investohet, duke ndërtuar një qendër rehabilitimi për kafshët e rrugës. Atëherë, zotë Beta, unë nuk do t'ju pyes juve se si do të përballeni, po si po përballeni me këtë problematikë? Për dallim prej tjerëve, unë kam përvojë të madhe, për shkak se di mirë problemin e ekologjik të qytetit të Gostivarit dhe si duhet të menaxhohen mbetjet komunale, që nuk e ka vetëm qyteti i Gostivarit, por është në nivelin nacional. Për 26 vjet të demokracisë nuk është ndërtuar asnjë fabrikë për riciklim në nivelin nacional.
dhe ligjet që cilët janë në fuqi bëjnë pengimin dhe nuk e bëjnë menaxhimin me mbetjet komunale kryetarët e komunave, ata kanë të drejtë në bazë të ligjit në fuqi vetëm të japin tokën. Edhe këtë kam analizuar mirë dhe tash në bazë të 15 tetorit do të kërkoj që të ndryshohet ligji dhe të jepet të drejta të menaxhimit me mbetjet komunale kryetarëve të komunës. A Gostivari ka trashëguar deponinë regionale prej sistemit të shkuar komuniste deri në ditën e sotme. Por tash me banorët e kemi ardhur në përfundim se nuk i plotësojnë kushtet si deponi regionale dhe nuk kanë drejt të hudhin mbetje komunale apo vërlloqe komunat e regionit të Pologut, edhe me ndryshimin e ligjit na do ta zgjedhim një herë për gjithmonë, o do ndërtohet fabrika për riciklim, o do ndërtohet fabrikë për djegjen e mbetjeve komunale, dhe kemi angazhuar edhe një kompani zvistrane që bën feasibility study, edhe do të investojnë në fazën e parë afër 2 milion franga, edhe besoj se një herë për gjithmonë do ta mbyllim këtë problem dhe qytetarët nuk do të kenë fare probleme me mbetjet komunale dhe qyteti Gostivari do jetë qyteti më i pastër, edhe është qyteti më i pastër në Republikën e Maqedonisë. Sa i takon ujit të pishëm, na kemi stacionin e filtrimit që kemi vënë në përdorim, por qytetarët duhet kujdesen që mos e harxojnë pa nevojë ujin e pishëm, edhe çdo herë bëhet kontrollimi i ujit të pishëm që pinë qytetarët e Gostivarit dhe është shumë i mirë, pastër dhe i shëndetshëm. Sa i takon matjes së ndotjes, atë e ka për detyrë Ministria e Ekologjisë dhe e ka bërë dhe qyteti i Gostivarit është qyteti më i pastër në Republikën e Maqedonisë. Kemi edhe dy replika, edhe do ta vetëm një minutë. Do të thonë nuk është e vërtetë se në Gostivar matet pastërti ajrit ose ndotja ajrit. Ju lutem, më tregoni një fakt kur e keni matë dhe si e keni matë në Gostivar ndotja ajrit. Atë e bën Ministria e Ekologjisë, ajo është kompetente. Në Gostivar e keni matë. Po, në Gostivar. Kemi edhe një kundër replikë. Po e kanë matur shpesh. Po, një replikë. Tu ekzistojnë dy deklarata të ndryshme, pak para se tha se do të ketë investime për ujin e pishëm në qytetin e Gostivarit, tash thot se ka vetë uji i pishëm është në qytetin e Gostivarit, unë nuk e kuptoj cilë është sakt, po këtë ja lëm qytetarëve. Patjetër, sa për ilustrim, vetëm ta pastroj ta sqaroj. Sa i takon rregullimit të ujit të pishëm të qytetit të Gostivarit, qeveria zvicrane dhe gjermane, qeveria zvicrane ka ndajtur 9.200.000 franga. Edhe ndrohen gjitha gypat që janë kancerogjen. Gjithë rjetë. Matazh janë kancerogjen. Po, gjithë nuk e kam dërtuar unë. Ato i kemi trashëguar nga sistemi. Dy mandate keni pasur profesor. Nga sistemi i shkuar. Edhe tash një pjesë e realizimit të atij projektit ka filluar. Edhe tash do të fillonë procedurën që duhet të fillonë Ministria e Transportit dhe Lidhjeve me komunën, edhe do ndrohen të gjitha gypat e usjellësit në qytetin e Gostivarit. Edhe qyteti Gostivarit do jetë i vetmi qytet në Republikën e Maqedonisë që do ta ketë të rregulluar sistemin e ujësjellësit në qytetin e vet, edhe nuk do të kenë nevojë brez më brezi gjeneratat të cilat do të vinë në qytetin e Gostivarit. Një herë për gjithë, kjo është merit që e imja që e kam bërë bashkë me qytetarët e qytetit të Gostivarit. Tani do të arrumbat të të mështi mesin, mbetimi borë zotëri Asafit, sepse shkojmë në pafundësi kështu. Sa për informat, në komunë të Gostivarit ekziston institucion inspektor për ruajtjen e ambientit djecor. Me thënë, komuna ka kompetenca në sferën e ruajtjes e ambientit djecor. Atëherë, nga regjia më bëjnë me dije se jemi në fund të emisionit, do doja të hapim edhe shumë temat të tjera, veçanërisht edhe për aktivitetet kulturore, se si do të organizojmë një qytet me kaq banor, ka nevojë edhe për aktivitetet të tilla, për rinin, për sportin e kështu me radhë. Megjithatë, unë do t'ju jap nga një minutë që t'i drejtoheni elektoratit, se përse ata duhet të ju votojnë ju. Nga një minutë, ju lutem shkurt, nga një minutë t'i drejtoheni elektoratit. Unë mendoj se elektorati ne ka kuptu neve se si i zgjerim problemet edhe çështjet e Gostivarit, i jam tu na pa, tu i kri obligimet e veta në përmjet nesh, edhe ne mendojmë se me atë që e shofëm praktikisht, do të në vlerësojnë edhe ne. Nëse ne kemi qenë shumë afër qytetarëve të Gostivarit, edhe ato të të nga vlerësojnë gjatë zgjedhjeve pozitivisht, edhe të të nga përkraj ashtu si që kërkojmë ne votën ndaj atij. Përmet, kërdojnë zëti, shpat. Kërë flasim për këtë temë, unë mendoj se njërë së pari duhet që
zgjedhjet, kampanja zgjedhore të jetë fairë dhe demokratike, ashtu si në bashkimin evropian, së dyti duhet, pse duhet neve të na votojnë. U tregova në fillim se ekziston një mosbesim ndaj politikanëve në përgjithësi, ndaj garniturës së vjetër, në cilën ne do të angazhohemi bashkë me ekipin, të cilët janë profesionistë të vërtet, do angazhohemi që të rikthejmë besimin e humbur nga gjeneratat e vjetra, posaçërisht nga gjeneratat e reja. Zoti Peramari, urdhoni fjala për ju. Shpesh e kam thënë, edhe si profesor universitar, edhe si mjek, edhe tash si politikan, e them se suksesi i një uthejtësie në varet prej skuadrës. 100 ditët e para të tjeveris, arita të tregoj para populatës se me skuadrë të mirë, mund të fitojmë me transparencë të mirë, me përgjegjësi të madhe, me drejtësi, mund të përfitojmë besimin e shumicës qytetarëve. Të njëjtën që e bëm 100 ditët e parë në tjeveri, të njëjtën do të implementojmë një skuadrë e re, e mirë, e cila do të fitoj besimin dhe do e rikthi dignitetin e qytetarëve të Gostivarit. Zoti Asaf Ademi. Ato që më njojnë e dinë se nuk jap fjalë për çka për të cilat nuk mund t'i realizoj. Prandaj edhe premtimet, edhe kampanja, edhe programi katërvjeçar i imi do të zbatohet në projekte konkrete të cilat do të mund të realizohen. Kap aftësi menaxhuese, kam qenë ambasador i Republikës së Maqedonisë në Danimark dhe ato kontakte që i kam bërë andaj do t'i shfrytëzoj për sjelljen e investitorëve të huaj. Besoj se ato që më njohin e dinë se jam person i cili i ndëgjoj problemet dhe hallet e njerëzve dhe mundohem që me vizionin tim të qartë të paraqes atyre zgjedhjen e problemeve konkrete. Ato që më njohin e dinë se gjithmonë asnjëherë nuk shpejtojnë në vendimarrje, dhe jam ndërtues i urave dhe ndërtues i konsensusit. Atëherë zoti Beta, fjala juaj për votuesin po nga Gostivari. Për këto vite kam bërë shumë punë dhe e kam përmisuar Gostivarin e sotëm. Kam realizuar shumë projekte të mëdhaja së bashku me qytetarët, të cilët i shijojnë qytetarët. E kam zbukuruar qytetin e Gostivarit duke i realizuar me qytetarët e mrekullueshëm të Gostivarit këto projekte në të mirën e tyre. Dhe do vazhdojmë bashkë të përfundojmë projektet tona për Gostivarin që na e duam shumë, edhe besoj se për punët e mira që i kam bërë në të mirën e shoqërisë se qytetit e Gostivarit, qytetarët e Gostivarit do t'i vlerësojnë se nuk janë veprat e mia, po janë veprat e qytetarëve të Gostivarit që i kemi bërë së bashku, edhe në të ardhmen do të vazhdojmë që të realizojmë projekte tjera të cilët dalin nga kërkesat e qytetarëve të Gostivarit. Atëherë, mysafir të nderuar, unë ju falemndroj që ishit pjesë e këtij emisioni debativ kushtuar zgjedhjeve të 15 tetorit, ndonëse kishte shumë tema, shumë çështje që janë me interes për vetë banorët e Gostivarit, megjithatë hapësira ishte e kufizuar dhe pak a shumë arritëm të prekim interesin e tyre. Unë ju falemndroj edhe njëherë që ishit të pranishëm në këtë emision, ndërsa ju teleshikues të nderuar, ndahemi për këtë emision, takohemi në emisionin e radhës.